gentleman, yes, just the old Dr. Wonder. E cam ja sy e sigurisht. I memo ta, ti nuk je etil. Nuk si vesh kur kështu. Edhe jo na po ashtu. Duhet të bëhesh më serioze për mendimin tim. Edhe ju gjithashtu. Në mungulja jote është gjithë një frymëzim i madh për mua se njusha me gumi. Më dëgjoni vajza. Ju që të gjitha treguat shumë besim te mua. Për këtë arsye jam shumë e lumtur sa nuk po merr mendja. Ti nuk ke hiç dorë kurrë me gumi. Sa do të vështirë që të jenë gjërat për momentin. Ti gjithmonë je shumë e rrept me mua sepse më do të mirën apo jo. Faleminderit. Me sa po shoh ajo që më ka shumë e gëzuar dhe lumtur. Me sa jam jam duat ju them se unë jam shumë e lumtur. Më në fund e kemi sërish në dorë kutin të të ndryshme të tualeti. Qetë dhe e kjo kuti ka dhe plot fuqi të fsheta brënda vete që ne nuk i kemi parë. Fuqia e kutisë ndryshme të tualetit bazohet të këndinjët e pafajshme të njerëzve. Ajo aktivizohet ku ju e zgjon mirësinë brenda zemrave tuaja dhe e shfaqni atë pa mbuluar. A do të thotë kjo se me ndihmën e saj do jemi të pamboshtura? Sa mirë do të ishte po të ndodhte kështu. Por në fund fare. O, me ata si do t'ja bëjmë? E kemi marrë me vete në shtëpinë tonë dhe duhet të kujdesemi. Pasi mbaron një betejë, paret kundërshtare nuk ekzistojnë më. Mendoj se nuk do t'ishte mirë ta lëmë tjetrin të lënduar dhe të harruar. Unë jam luftëtarja Dell. Ky është 10 vjetori i luftëtarëve. Faleminderit. Unë do vazhdoj të bëj më të mirën për ju.